esenciale që mos me qëndru në sallë, mos me mundësu korumin. Ajo pastaj varet atë pigudzimi ty, nëse atë gudzim shumë janë me ndërmarë veprime tila, por që do të ishte më e mira, do të ishte mos me qëndru në sallë, mos me mundësu korumin për më zgjedhë presidenti vendit. Kështu që me dërgu vendin në njerë në zgjedhje edhe pse jo. Pse mendon se do të ishte kjo zgjedhje e dur, Arlen? Sërish në zgjedhje? Unë mendoj që nuk duhet me votu dikën që ka mi shërby ekskluzivisht Albin Kurtit. Nëse është interesi opozitës që presidenti me qeni kapën pej kryeministit vendit, letërinë të ja bëjnë korumin. Por nuk mendoj që është interesi tyne. Edhe nuk është fundi botës me dërgu vendin edhe njerë zgjedhje, se përshë që po friksohen që ndoshta rritet lëvizja vetëvendosje nëse vendi dërguan zgjedhje, por nuk ka garanci që lëvizja vetëvendosje nuk ka më rritë edhe mas 4 vite. Kështu që asnjë arsyetim nuk është arsyetim logjik. Për ndryshe, nuk e di. Nuk ish dash mja bo korumin cili do të qoftë emri për president, ta shofim zhvillimi, po ajo varet këtë pigudzimit cilë do ta kenë subjektet opozitare. Po e shë që nuk e kanë asnjëna